E ndërsa projekti sheshit Skënderbej është drejt përfundimit, bashkia po diskuton mbylljen tërësisht të qendrës. Rruga Abdi Toptani, ku sot kalojnë të gjitha automjetet që vijnë nga bulevardi kryesor apo nga Myslymshyri, do të shkojë drejt mbylljes. Këtu do të kalojnë vetëm mjetet autorizuar që kryejnë shërbime pranë qendrave të biznesit në këtë segment. Ndërsa po diskutohet që pedonalja të jetë e kalueshme vetëm për transportin publik dhe të gjithë mjetet e tjera të dalin unaz. Do jetë gjatë gjithë kohës gjelbërt, duke pas parashysh formën që mori pjesa mbas muzeut kombëtar, ajo gjuhë do të jetë në arkitekturë dhe në gjelbërim dhe do ketë goxha stola, sheshe, ndriçim, pjesa këtu tek libreria do ketë akses për internet, që do jetë free dhe pjesa mbas monumentit do të jetë e mbushur me stola dhe me gjelbërim aty. Ajo pjesë do ketë bar përveç gjelbërimit që kemi të shkurreve dhe luleve që janë edhe të tjera. Në muajin qershor përfundonin gjithë projekti sheshi Skënderbej. Dy lulishtet e mëdha jo pranë monumentit Heroit Kombëtar dhe lulishtja përballë bibliotekës janë drejt përfundimit. Drejtori i projektit Gentian Agolli sqaron se këto do të jenë dy zonat më të gjelbëruara të qendrës, me pemë të larta dhe lule të stinës. Rruga në krah të bashkisë do vazhdojë të qëndrojë për një kohë dyvjeçare, besoj, derisa të jepet një zgjidhje finale o do të jetë hapja e pedonales vetëm për trafik publik, ku mendohet kalojnë vetëm urbanët dhe taksit, dhe ose do kalojnë gjithë tek pjesa unazës duke bërë zgjerimin e unazës dhe zgjerimin e urave, urës që është tek Tajvani dhe urës tek rruga Elbasanit, po bëhet një vlerësim, është bërë një studim për këtë punë, kanë dalë disa kosto dhe do të merret një vendim shumë shpejt. 85.000 metra katror në sheshin Skënderbej janë konceptuar vetëm për këmbësorët, me hapësira të mëdha pedonale dhe lulishte. Me përfundimin e të gjithë qendrës, pritet të nisë rekonstruksioni segmentit zogu i parë, që lidh sheshin me bulevardin e ri.